për të siguruar gjithë opinionin publik shqiptar se hapësira ajrore e Republikës së Shqipërisë është më e sigurta që ka kjo Republikë në krahasim me çdo sektor tjetër të transportit. Është një benchmark që është vendosur herët. Ju kujtoj që në vitin 2006, nën qeverisjen e Zotit Berisha, hapësira ajrore e Republikës Shqipërisë është pjesë e hapësirës europiane të Republikës, të Bashkimit Europian, dhe si e tillë, standardet e sigurisë dhe të monitorimit janë absolute. Nuk bëhet fjalë për devijacione, nuk bëhet fjalë për ngjarje të rënda, nuk bëhet fjalë për asnjë lloj mundësie, qoftë dhe teorike, të trafikut. Ngjarja e djeshme e konfirmon 120% se kjo hapësirë është super e sigurt. Se po të ishte kaq e pasigurt, siç përpiqen ta fajsojnë këtë hapësirë, sigurisht që nuk do ishte zbuluar asgjë. Ajo kontrollohet dhe monitorohet 24 orë në 24 nga Alp Kontrolli, që është institucion i ngritur me qëllim për këtë punë. Për të shpjeguar vizualisht, është institucioni që administron kullën e menaxhimit të hapësirës ajrore. Sigurisht hetimi do sqaroj shumë gjëra, por nga këto informacione që ne kemi, na rezulton që edhe ky rast ka qenë krejtësisht i gjurmuar, i monitoruar që nga toka dhe deri në përsëri, për fatin e keq, në tokë. Por unë jam këtu për të thënë qartazi dhe prerazi se problemet e tokës nuk kemi pse t'i ngrem në ajër. Ajri është jashtë mase i sigurt. Unë nuk jam këtu për të përgjigjur për radarët e shishit apo radarët e kullave të opozitës. Jam këtu për të siguruar që kullat e Alp Kontrollit që sigurojnë hapësirën e Republikës Shqipërisë janë super të sigurta, janë investim i Lockheed Martin. Unë mund t'ju informoj me përgjegjësi zyrtare se vetëm në periudhën janar-shtator 2013 janë dhënë rreth 96 leje për fluturime private nga aeroporti i Rinasit, jo nga Gërgjet e Divjakës, as nga Kardhiqi, po nga Rinasit.